Burime nga policia e shtetit bën me dije se 4 persona kanë rënë në pranga pasi akuzohen për kultivimin e lëndëve narkotike. Bëhet me dije se në pranga kanë rënë shtetësit Gerhard Turo, Skënder Ismaili, Ervin Shametaj, si dhe një person tjetër. Policia ka zbuluar fermën e kanabisit të përshtatur në një banesë të marrë me qëra në Kodrën e Diellit. Burime nga policia e shtetit thonë se 4 persona kanë rënë në pranga pasi akuzohen për kultivim të lëndëve narkotike. Bëhet me dije se në pranga kanë rënë shtetasit Gerhard Duro, Skënder Ismaili, Ervin Shametaj dhe një person tjetër. Policia ka zbuluar fermën e kanabisit të përshtatur në një banesë të marrë me qira në zonën e Kodrës së Diellit. Këta shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin kishin përshtatur banesën e marrë me qira nga Shametaj me aparatura që shërbejnë për kultivimin e bimëve narkotike. Gjatë kontrollit të banesës u gjetën fidan të dyshuar narkotik kanabis të kultivuar në kushte laboratorike, para kanabisi dhe një peshore elektronike, të cilat u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Personat arrestuar bashkëpunonin me njëri tjetrin për të kultivuar kanabis. Në njoftimin e plot të policisë së shtetit shkruhet: finalizohet operacioni policor anti-kanabis i koduar Kimisti. Operacioni zhvilluar nga seksioni për hetimin e narkotikëve në drejtimin e prokurorisë kishin përshtatur banesën si një ambient të përshtatur si laborator që shërbente për kultivimin e bimëve narkotike dhe janë vënë në pranga 4 persona. Janë sekuestruar pajiset e montuara në banesën e përshtatur për kultivimin e bimëve narkotike, fara dhe fidan kanabis, dy automjete dhe sende të tjera të kundralishme. Strukturat e drejtorisë vendore të policisë së Tiranës në ndërtimin e prokurorisë në zbatim të planit të masave për kontrollin e territorit me qëllim parandalimin e kultivimit të kanabisit si rezultat i një pune disa mujore kanë zhvilluar me sukses operacionin policor të koduar Kimisti, në kuadrin e të cilit u bë arrestimi në flagrancë për veprën penale kultivimi i bimëve narkotike në bashkëpunim të shtetasve SH 30 vjeç, GD 37 vjeç, SI 44 vjeç dhe JV 17 vjeç. Këta shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin kishin përshtatur banesën e marrë me qira nga shtetasi SH me aparatura që shërbejnë për kultivimin e bimëve narkotike. Gjatë kontrollit të banesës u gjetën fidane të dyshuar narkotik kanabis të kultivuar në kushte laboratorike, fara kanabisi dhe një peshore elektronike, të cilat u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Gjithashtu nga kontrolli i ushtruar në automjetet me cilën këta shtetas qarkullonin, u gjetën dhe u sekuestruan fidan të dyshuar kanabis, të cilat u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Materialet i kaluan prokurorisë rrethit gjyqësor Tiranë për veprime të mëtejshme.